Meqenëse ju nuk e respektuat Rregulloren si duhet, unë kam të drejtën të flas 10 minuta në emër të grupit parlamentar. Zoti Balla, nuk kemi kaluar te diskutimi 10 minuta. Jemi te procedura. Ta mbaroj. Jo, e para, sa për procedurën, është për këtë pikë të rendit të ditës ka vetëm një folës pro dhe një folës kundër. Jo, mo, s'ka procedurë për procedurën, se procedurë është kjo. Tani, kemi 1250 ditë që tallemi me këtë proces. Ne po ju themi që sot do të votojmë Avokatin e Popullit, me kandidaturat që i keni sjellë ju. Nuk kemi sjellë ne asnjë kandidaturë. Zoti Kryetar, po e ndërpres fjalën këtu, për ta rimarrë prapë, për të sqaruar të gjithë pozicionin tonë.